Sindikalistët që punojnë në uzinat e prodhimit të armëve dhe të armatimit paralajmërojnë grevë për të plotësuar kërkesat e tyre ndaj Ministrisë së Mbrojtjes. Shkurtimi i fondeve për këto uzina rrezikon shkurtimin e fuqisë punëtore, theksuan sindikalistët. Ata përmendën kushtet e vështira të punës në këto uzina si pasojë të cilave shumë punëtorë vuajnë nga sëmundje profesionale. Në uzinën e aviacionit në Kuçovë, 4 punojës kanë vdekur, ndërsa të tjerë mbi moshën 40 vjeç janë shtruar nëpër spitale. Nëse largohen nga puna, specialistët u shprehen sindikalistët në Komisionin e Mbrojtjes, industria ushtarake shqiptare do të falimentojë.